22 mu jam bërë vetë se kam dorë të gata dhe kam të gata. Ishte zënë me narkotik të një lloj shumë të rëndë. Kërë që gjëvarë, se këtë kërë më liruar, po të në. Sot në gjykatën themelore në Gjilan pritet të mbahet seanca radhës ndaj tre të akuzuarve: Lirim Jakupi, Afrim Ismailovic dhe Faton Osmani, të cilët i akuzohen rreth vrasjes së Bakush Veselit në vitin 2021. Në seancën e kaluar, tre të akuzuarit kanë zgjedhur që të mbrohen në heshtje, ndërsa sot para trupit gjykues do të thuhet fjala përfundimtare. E gjata, duhet e gjata, dhe është vet i gjata, dhe për atë arsye është Lirim Jakupi. Andaj edhe besueshmëria dhe shtimisë e tij, lidhur me pretendimet cilat i ka theksuar për disa vrasje të caktuara, po edhe për pretendimin për identifikimin e Lirim Jakupit si dëshmitar i Okudon, janë shumë të papërshtatshme. Duhet e gjata, këmbë e gjata, nuk është identifikimi i dëshmitarit i përposhtëm në atë shkallë realitet. Sa i përket dëshmisë së Sabit Veselit, një person me precedent të shumë penal, i cili nuk mund të merrte pjesë në kësaj gjyqësore pasi që ishte zënë me narkotik të një lloji shumë të rëndë në shtetin e Serbisë, njëjtë edhe është dënuar atje me dënim efektiv, po dhe i vazhduar para burgimit. Si mund t'i besohet një personi të tillë, kur në dy deklarata të cilat i ka dhënë, si në policie dhe në prokurori, atë shumë kanë qenë kontradiktorë me njëri tjetrin, vetëm sa të tillë në bëhat Lirim Jakupi dhe Faton Osmani, për shkapinat edhe personal. Që 22 mu jam bërë vetë se kam dorë të gata dhe kam të gata. Asë një profje. Asë njëri nga ta nuk tekson faktin të ketë parë Afrim Ismailovicin ditën apo ditën kritike me rast të kryrjes kësaj vepre penale, e po ashtu edhe nga deklaratat e zyrtarëve dhe policorë të cilat janë dhënë gjatë seancës së mbajtur krenë kësaj gjykate, nuk theksojnë për më tepër në pyetjet e parashtruara nga ana ime si mbrojtëse të akuzuarit Afrim Ismailovicit, theksojnë se të njëjtin asë që e kanë parë, asë që kanë takuar në momentin e shkuarjes tek shtëpia e Faton Osmanit. Në të rast, konsiderojmë se gjykata nuk do t'ia falë besimin deklaratave subjektive, të cilat ndryshojnë rënjësisht nga ato të paraqitura në stacionin policor në Gjilan në vitën kur ka ndodhur ngjarja, po ashtu në prokurori dhe gjatë seancave gjyqësore të mbajtura nga gjykata. Si mund të identifikohet një person të cilin nuk e ke parë asnjëherë, nuk e ke takuar kur, nuk e dëgjuar për të njëjtin asnjëherë, përmes një video incizimi të identifikohet dhe të potencohet se njëjti është Afrim Ismailovic. Deklarant. E përkrahin në tërsi, fjallë e përfundin të ore. Për kërë që gjëvatë, sa për kërë në liru, a për të nëna. Kërkoj drejtësi dhe kërkoj lirimin të presë, kërkoj lirimin të tërë. Unë trupët gjukus, të cilën e respektoj shumë, i thash se kjo që është penale, cila është sot për të vendosur, nuk është e fështirë për të vendosur. Mirë po, është e fështirë për të ndëgjuar edhe si rëfim, edhe si ngjarje, sepse kemi të bëjmë me një vepër penale, e cila është kryer në qendër të qytetit të Gjilanit, në prezencën e shumë personave, dhe se këtu ka ardhë derit ajo që një grup i cili kanë bashkëpunu jashtëzakonisht mirë, të
të cilët e kanë gatuar veprën penale, ashtu që duhet edhe ekzekutimin e kanë bë, tu e pas një plan paraprak të veprimet të tyre.